Faleminderit, zoti Shej. Lidhur me rastin e parë, edhe kjo çështje është në fazën e hetimit paraprak dhe nuk më lejohet të bëj komente në raport me të. Ju pretendohet dhe parashtruat edhe në këtë seancë se nuk ka shkaqe apo kushte për caktim masës sigurimi. Unë nuk mund të them gjë tjetër, referohu në vendimin gjykatës, ku janë parashtruar kushtet dhe kriteret e caktimit të masës së sigurimit. Ju thoni se nuk ka akuz, por edhe vetë vendimi gjykatës caktimit masës sigurimit e ka bërë qartë veprën penale që i atribuohet në cilësinë e personit ndaj të cilit zhvillohen hetime, që është ajo e parashikuar në neni 260 i kodit penal. Tjetra dëshuat akuzat të rënda në drejtim të institucionit që unë drejtoj, por edhe në emrin në drejtimin tim. Unë nuk jam pjesë në politikën, nuk jam pjesë e politikës, por kam asnjë lloj lidhje me politikën. Gjithë karrierën time e kam ndërtuar të tillë jashtë politikës dhe besoj që ka qenë një karrierë shumë normale, duke kaluar gjithë hallkat e sistemit, duke angazhuar në funksione, në detyra të vështira, por kudo që më kanë në rastit punoj, jam përpjekur të bëj më të mirën time, pa tjetër edhe ne mund të gabojmë, por jo qëllimisht, asnjëherë. Por që t'jem unë i lidhur me politikën, as që bëhet fjalë, unë jam thjesht një prokuror i Republikës Shqipërisë, që për momentin jam jashtëzuar pranë prokurorisë së posaçme, dhe që përpiqem të përmbush detyrimet e mia ligjore kushtetuese çdo ditë të punës sime. Lidhur me çështjet e inceneratorëve, patjetër gjithë këto që ju thoni, gjithë këto për pika që ju ngreni, 5 pika, patjetër janë pjesë e hetimit. Janë pjesë e hetimit. Dhe kjo, a e thash edhe në përgjigje të një pyetje më pashme, kjo i takon hetimit. Përfundi, të gjitha këto, me aq sa, sepse nuk jam prokuror i çështjes dhe është kompetencë vetëm e prokurorit të çështjes të sa i takon dhe drejtimit të hetimeve, të kryerjes dhe gjithë veprimet hetimore. Po gjitha këto që ju thoni, janë pjesë e hetimit. Janë verifikjo krye veprime hetimore në funksion edhe gjithë këtyre që ju përmendni, 5 pika që ju më keni përmendur në letrën që unë kam para. Kurse sa i takon çështjes së bashkive kërcyrishte edhe kërcyrë dhe Libohov, nuk e kam këtë informacion, pasi nuk e di, edhe mund të jenë çështje edhe të këtij viti dhe nuk jam i përgatitur t'ju jap një përgjigje, por ju jeni deputeti asaj zone, mund të drejtoheni institucionit tonë, në qoftë se nuk përbën sekret, pa tjetër, dhe është një praktikë që jemi aplikuar me shumë deputet. Por, gjithmonë, pacënuar sekretin e hetimit. Informacion që mund të ju vijë në dispozicion, pa tjetër, ju avëm në dispozicion. Vjen keq për këtë se kam, nuk kam fare informacion në lidhje me këtë.